Po merren masa? Jo, e di, jo, për të bllokuar deri diku Rusin. Po marrje masash edhe këto trupa do të ketë shpërndarje edhe në vendet e tjera baltike përveç Lituanisë. Gradualisht po, do të shpërndahen dhe duhet kemi një gjë. Folëm për simpatitë që ju profesionalisht e ngritët pyetjen e Francës. Po, popullsia franceze ka qenë edhe serbofile, një pjesë e konsiderueshme dhe elita dhe rusofile. Rusia e ka ndihmuar Francën të shpëtojë nga Gjermania, kurse Evropa e Veriut është pjesa ku ndahen popullsitë gjermanike dhe jo gjermanike dhe ka ende një përveç disa trajtave të bashkëpunimit ekonomik që kemi pas kohën e Shrëderit dhe të Merkelit, popullsitë gjermanike kanë perceptime dhe të tjera në lidhje me shtetet, kombet edhe me gjeopolitikën. Dhe kjo çvendosje forcave gjermane ka një domethënie në rrafshin ushtarak gjeopolitik, por dhe më shumë është një territor që është diskutuar, influenca ndërmjet rusëve dhe gjermanëve dhe të shkuan historike, kushtet janë disi të ndryshme, por është një pikë kthese edhe për marrëdhënie ndërkombëtare në veriun e Evropës. Mund ta zemëroj kjo Vladimir Putin? Kjo lëvizje e Gjermanisë për të dërguar trupa në Lituani që me gjazë do të ketë edhe në vendet e tjera, sikurse the dritan? Vladimir Putin e zemëroi aderimi Finlandës edhe i Suedisë në NATO. Vladimir Putinin e zemëron nëse nuk e di se si do të jetë fati i luftës në Ukrainë, se varet dhe fatit i politik, madje politiko-fizik, e nëse Ukraina domethënë mundësinë e integrimit në NATO e ka afishuar Washingtoni 5 ditë përpara, por Vladimir Putinin e zemëron dhe dëshpëron dhe prezenca ushtarake gjermane. Dhe ky është rezultati i një gabimi strategjik, pra një lufte të pamenduar mirë, e cila i po i kthehet në bumerang, pra ndërhyrja ushtarake, por kthehet në një bumerang strategjik për të. Pra janë disa rrjedhoja të kësaj krize që dëshpërojnë dhe zemërojnë Vladimir Putinin. Dritan, falenderoj shumë për gjithë analizën. Kënaqësi si për erë.